Të ndëruar bashkë qytetarë, së pari, dua të përcjell ngushëllimet e mia e të familjes sime, të gjitha familjeve të Kosovës, pa dallim gjuhe e besimi që kanë humbur të dashurit e tyre në ballafaqim me COVID-19. Ky virus i pabesë ka shkaktuar dhimbje e vuajtje kudo, por dhe kanë zjerë në pa shpirtin e sakrificës të mjekëve, infermierve, personelit ton shëndetësor. Dua të shpreh të gjithë atyre mirënjohje të madhe për gjithçka që po bëjnë në këtë kohë kaq sfiduese për shëndetin e qytetarëve tan. Dhe pa bërë fare bezdisshëm me përsëritjen e porosive të tyre për të gjithë ne, ju lutëm të gjithëve të mbroni veten dhe të tjerët dhe të mos e nënvlerësoni rrezikun e madh të virusit COVID-19. Për ju e familjen tuaj. Nga ona tjetër, uroj që kush ka gjetur kohë dhe ka pasur mundësi të pushoj pak në malet e Kosovës apo në detin e Shqipërisë, të jetë lehtësuar sa do pak nga bara madhe këtij viti të vështirë që vazhdon me kërcënimin e virusit COVID-19. Dua të falenderoj Shqipërinë, qeverinë shqiptare, që në këtë sezon ka shti jashtëzakonshëm turistik e trajtoj hapsirën e dy shteteve tona si një të vetme, duke mos krijuar asnjë pengesë për qytetarët e Kosovës në kufirin mes vendeve tona. Në këtë rast, u shpreh ngushëllimet e mia e të familjes sime, edhe të gjitha familjeve që kanë humbur të afërmit e tyre në Shqipëri, si pasojë e kësaj pandemie. Kosova dhe Shqipëria duhet të vazhdojnë dhe të thellojnë bashkëpunimin edhe në frontin e luftës me pandeminë. Të dashur miq, qytetarë dhe qytetarët e Republikës së Kosovës, gjatë kësaj kohë të pazakonshme për mua, kum pasur kënaqësinë e posaçme të takohem me shumë për jush. Do të doja t'ju takoja të gjithëve, t'ju them në sy se sa mirënjohës jam, t'ju dëgjoj me zemër e me mendje të hapur për hallë dhe shpresat tuaja. Kam takuar nenat, babalaret, familjet e dëshmorëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, që kanë humbur vajzat dhe djemtë të tyre në luftën për liri, dhe vetëmja gjë që duan sot e gjithë ditën është mbrojtja e pastërtisë së gjakut të engjëjve të tyre. Kam takuar qytetarë të fushëveprimeve të ndryshme në Kosovë, dhe secili nga ta ka qëllime dhe shpresa të njëjta, të krijojnë një të ardhme më të mirë për Kosovën dhe gjeneratat e ardhshme. Kam takuar të reja e të rinje, studentë e Kosovës, që kanë endra dhe shpresa të mëdha për të ardhmen, prandaj edhe kanë kritika për punën e të gjithë neve, kritika të arsyeshme. Kam takuar familje punëtoresh, bujqish, sipërmarrësish, që çdo ditë djersinë për të ardhmen e fëmijëve të tyre të krijojnë të mira për Kosovën. Kam takuar dhe familje e qytetarë të etnive të tjera, sërb, turq, rom, të gjitha komuniteteve që jetojnë normalisht në Kosovë multietnike dhe në prova e një realiteti që shpesh herë mjegullohet nga tymi i politikës ditore. Nga të gjitha këto takime, ka marrë me vete energjin pozitive të njerëzve të zakonshëm të Kosovës dhe plot arsye për të reflektuar mbi punën time dhe mbi politikën e punët e shtetit tonë. I falenderoj të gjithë për pritjen që me kam bërë dhe fjalet e zemrës që nuk mi kanë kursyer në këtë moment të veçantë të jetës ime publike e private. Të nderuar bashkëqytetarë, i kam ndjekur ndërkohë edhe iniciativa dhe debatin që ka nisur mbi mundësinë e skadimit të afatit të gjykatës speciale. E dim se në këto 20 vite pas çlirimit, Kosovës nuk i kanë munguar gjykatat ndërkombëtare dhe speciale në llojin e tyre. Dhomat e specializuara janë gjykata e pestë me radhë për pretendimet e njëjta.
një rekord I llojit të vetë në botë. Ndërkohë, heshtja ndërkombëtare po kuptohet si aprovimi I amnistisë për gjenocidin e shtetit të Serbisë kundër qytetarëve të Kosovës. Viktima po damkoset e po përbaltet me dëshmitë e rreshme të agresorit. Faktet e viktimave të njohura botërisht për buzën e injorohen nga arbitri në emër të një balanci krejt të rreshëm. E dim se sa shumë dhe se sa pa drejtësisht për këto dy dekada me radhë, akuzat, shpifjet e fabrikimet e lloj-llojshme kundër luftës sonë, kundër ushtrisë lirimtare të Kosovës, janë kthyer në çështje gjysësore që pas vitesh torturuese kanë rezultuar ashtu siç kanë qenë, balt mbi luftën tonë. Por vëllezër dhe motra, ne e dim dhe nuk mundemi e nuk duhet të harrojmë kurrë se Kosova e lirë, demokratike, shtet sovran, lindi nga dhimbjet e mëdha të një lufte që ne zhvilluam bashkarisht me SBA-t, NATO-n dhe demokracitë më të mëdha të botës. Pak ta mishë të mëdhen dhe alat strategjik të pandar në rrugën tonë, Kosova as nuk do të mund të ishte e lirë, as e pavarur dhe nesër as që nuk do të mund të bëhet antare e barabart e NATO-s dhe bashkimit evropian. Prandaj, sa do e dhimshme, sa do e gjatë, sa do e pa drejtë të duket në rastet e saktuara, rruga e zbardhjes së çdo pretendimi për krime luftës si dhe rruga e pastrimit të njollave të vendit pa drejtësisht mbi luftën tonë dhe veçanërisht mbi UÇK-n nuk kanë asnjë alternativë tjetër përveç rrugës së drejtësisë. Ne nuk mund të lejojmë që për fatin tonë as sot e as në të ardhmen të flasin e të vendosin akteret ndërkombëtarë që ishin kundër lirisë dhe shtetësisë sonë. Drejtësin t'ja lëm drejtësis. Politika nuk duhet të ndërhyjë në drejtësi, e as drejtësia nuk duhet të ndërhyjë në politikë. Kjo ka qenë bindja ime, kërë kam mbështetur në çdo hap krijimin e gjykatave ndërkombëtare dhe paneleve speciale në këto 20 vite. Këtë bindje e kam edhe sot. Kur I kam kërkuar Kuvendit të Republikës së Kosovës që mandati dhomave të specializuara dhe zyrës së prokurorëve të specializuar do të zgjas deri kur njoftimi për fundimit të mandatit të bëhet nga Këshilli I Bashkimit Evropian në konsultim me qeverinë e Republikës së Kosovës. Kam bindjen se deputetet e Kuvendit të Republikës së Kosovës do të mbështesin këtë kërkesë të arsyeshme dhe mbetem thellësisht I bindur se mbështetja e drejtësisë për të bërë drejtësi e nderon Kuvendin e Kosovës dhe rrit përgjegjësinë e shtetit të Kosovës. Zoti bekoft Kosovën, ju faleminderit.